Lui zgjuaj jam kryetari I shoqërisë kulturore artistike Hoti nga Hoti. Shoqëria jonë është formuar para 9 viteve. Të gjitha vitet kemi marr pjesë në rivistat Fshati I Gëzuar, kemi marr shpërblime të ndryshme. Thank you.
Sot me 13 maj, vitit 88, gjindemi në katonin Selisht dhe pikrisht duhem për të bërë zhirimin e rrugës, asfaltimit të rrugës së re prej fshatit Selisht dhe në Prishtinë. Si qilit njoftun të dashën mërgjimtar, ky zhirim u kushtohet ju pikrisht për atë që na ndihmuat me ndimin tuaj materiale dhe me përkrahjen e madhe morale lidhur me punime të shumta që janë bënë tregën e Malësisë, e konkretisht bisedojmë sot për asfaltimin e kësaj pjesë të rrugës. Gjithë fshatarët dhe mbar pjesëtarët e Malësisë janë mirënjohës dhe u falenderojnë për ndimin e madh që na bën për asfaltimin e kësaj rrugë, e cila shpresojmë se është punuar në kohë dhe me cilësi të lartë teknike. Punimet në këtë rrugë i bani ndërmarrja e Crnagora Put, e cila në fatin e caktuar e kreu dhe me një cilësi të lartë, me cilësi pra të mirë dhe me afat të caktuar të kryerjes punimeve. Si që ditë njoftun, ky fshat ka qenë izoluar me vjetë të tana, po tashti është bar rrugë e re e cila ndimon shumë për të lidhë me pjesën fushore edhe me kryeqytetin e Malizi me Titograd. Së shpeti të pritet se në këtë fshat për herë të parë do të nizën edhe lampat elektrike, por që tashti për këtë nuk jemi në gjendje konkretisht të flasim. Këtu është fjala për nimen që na latë për asfaltimin e kësaj rrugë. Ju, mas fortit, por edhe të gjithë Malësia e fshatrat tjera të komunës Titogradit kanë dhënë kontributin e saj të vetë për nimen, masë një miliard dinar për nim për asfaltimin e kësaj rrugë. Ju me këtë, jo vetëm që keni shpreh njënja të tuaja kashi vendlindje se adhleu të tuaj, por konkretisht në një mund edhe materialisht, prandejna kjo sa ka rënsi materiale, në pikpamje materiale, ashtë me rënsi edhe për ndjenja të tuaja kashi vendit, ku shumisa për ju shkini lindë, jeni rritë dhe pas një kohët jeni tërgjek për shtetet bashkohumet Amerikës. Mirë po, ky është si një kujtim i juaj për mbasarësit tuaj, për fmi taj të cilët nështë akoma s'kanë qenë në këto vene, dhe dishrojmë të bajnë thirë që ata të vinë kohë mas kohët, të visitojnë fshatrat dhe vendet ku kanë lindë prindet e të partë e tyne. Edhe një herëna, në për mes këtune 2-3 fjale, ju falenderojnë për ste përmit, të gjithë atyne që banë kontribut për të dhanë të hola gjanë atyre për krahit të ndryshme për këtë nim e për nim atyre që janë banë në trevën e Malësisë. Prandejna nemen të gjithë fshatarëve të katunit se lishtit edhe njëherë jeni mirë njohës e u falenderojnë për nimen që në banë. Me gjithë se kam bitë pa kryo dhe të thosh në rrët 1 miliard dinarës të cilat jemi në obligim për t'i paguar, po shpresojmë se mendimin e vendasëve të mendimat tjera dhe këtë obligim do të realizojnë në vend. Prandaj na prej këtij fshati ju përshëndesim të gjithë vetë atje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në New York edhe në Detroit. Ju kem këta jo këtu më janë. Tri të treja të ardhshme. Aleluja. Kam rast me gëzuar inshallah për shumë vjet këta. Se për jeta pra është asfalti, për jeta është për i madhin në kamerët. Rëtala për nejtë e sa të më dhjohën. Përdojna. Aleluja. Si e ke emnin? Unë e kam emnin Viktor Gjoni. I ku u je? I Gjomovshë. Në cilën klasë je? Në 7. Qka me në natë, pëlqen asfalti? Po, se më pëlqen. A je kena kur ma i gëzohëm se kur anë nërtuo kjo asfalt? Jo, se më kërkur. E gëzoshim asfaltin? Të të mëzoshim. Të ljumë. E ti? Gjimoshim. Si e ke emnin? Vazën janë ka e A ke marrë pjesin në punime këtu? A ke një mua ti me zhanue, me shtrue, me një mua punëtorve? Ka pak. Po, po, ka marrë. A je mërzit të punua? Jem. E pse? Se e gëzuar. E je ka një gëzuar? E gëzoshim rrugën. Po ti? I ku je ti? I marrë gjusit tuj. I marrë gjusit. Ja, e këndo më të fortin? Babel. E të kënë e këta e këtu? Asfalt. A e këzo për asfalt? Po. A e do në asfaltin sa bab gjyshin? Po. E ti, ku e ti? I babs. E si e ke emnin? Anton. Anton. A e bukur asfalti? Po. A
Adër me blje veturën e me vëzit? Po. Atër si keme po? Titit? Adër me vëzit tash? Po. Qo me qo me vëzit? Qo? Qo në kam me shko me vëzit? Hajde. A makinen? Kua? Qyre një ati? Hajde, hajde. A madhore. Kini vajtë dhe dhe Po ti, e ku e jeti? Në Si e ke emnin? Vet. A ke punoti në rrugë? A u ke pru uja, kosa, vena, raki, puntorve? A po? E? I ku jeti? Indorit. Po si e ke emnin? Indor. A emnin e ke të bukur. Ma të fortin ka e don? Papen. E atër? Taten. Taten, e këtë rrugë e don fort? Po. A ke qeve të bleta të makinen? Po. A do me shku në Amerikë? Po. A ke marak me shku në Amerikë? Po. Pa do me thirë këm prej Amerikët? Ko ke në Amerika tje? Da dion. A do me e thirë marë me pas fatin edhe me atë qitë i gotë rakia, i gotë vena? Po. Bravo, po ti, i ku i e ti? I zef një këzefit. A i ke këqyrë punëtorët ka kanë punua këtu? A ta duk bukur? A ke marak me ta blje bicikletën a motorin a? A do me shko në shkollë? A do me mësua mirë? Me mësua mire me kryu shkollën të me të blej makinët. E ti? Në shmonti. Si e ke emnin? Vin. Sa vit ke e? 13. A u ke një mua punëtorve? Po. A ke vozit dojë ditë kësajt? Ja. As motorin? Polisën. A ke vozit? A u ke në mua mirë tasha për para? Tasha. A vraponi kësajt e ljoni topen? Po. A kjo rrugë për ju a ke në ju e këzori. E ti? Po si e ke emnin? Po ndrysh si të trasin? Toku, edhe ti keni mua kësajt? A ljoni basket? A vraponi? A ljoni qyka pika, sy pshila, si thonë? A ke i vozit bicikletën? A do të me bledh me dërë si mjetë? E qka do me bledh në vjeshtë? Rëmë të... E kur të rritë është majmë, qka do me bledh? Makinë. Makinë. Ja, si vidi o vajë. Lëndjekja, me të pa thonë dikush para i 10 vjetë që ka me ardha asfaltin se lishta, kishe e besua? Kishe besua. A je e gëzua me për këtë rrugë? Po besa jenë e këtu dhe për i ni, e kjo të tërnëft për tia e që kush ka dhe për to. E kush në ka një mua mas shumëtit? Amerika e Malësia. Mir vor te kuj vor alle gute gestate dor
ti trabuinit, për shumë që e kanë shua këtë atletë para disa vjetëve, në është ndryshua tonje e ti, sepse të krua para disa vjetëve ka pasnis me punë rekinit, pra me humuj, shtu që na. Në atë sot katune, kënë fillua me punuan takë edhe e kënë bënë këtë rindërtimin e ti, pra edhe një herë kënë tjetë i rindërtimin e ti. Këtu, me dashë me fojë, ka atrakcione që në bënës, kisho me vonuar pak më vjatë me zisë këtu, por kom pra po bënë një aksioni përgjithshëm, kem punua me vullnet lot, si që përgjith një dhe vetë, këtë vullneti, kjo punë e jonë ka pas sukses në. Mirë, po prapë se prapë në këtë krua, kem plan me punua prapë, kështu që po thom me gjithë ta rini, kem aksionet ndryshme për dhe i martë në këtë krua, është me regulua pak këtë fushën sportive këtë poshën. Kemë me mund traf një, taj prët, me ndrejsh këtë pjesë. Kishtë me kemë mirë adin në mumuj që po të në shkolla edhe do të më bërë edhe ndërtimi. Po më nëjma, është pa adaptimi një shkollës fillore, mirë po kemë të një rrahtua shkollë. Të unë, këtë rast, në këtë brek. Në këtë brek është bëhet loku si që përshamu për shion disa manifestimet në ndryshme, mirë po ma shtumi dhe përdojnë kur është razdeket për hatre. Edhe këtu ma shtë një vend që mund të tëmë dhe të maj bukur ma shli për këto manifestime edhe për hatre. Kemë në plan, si që kom pas bised, si që kom pas kontakte me bisedu me disa bashkëvëtarë tonë që janë në Amerikë, jo vetë por krejtë në përgjësi shokët e mi, disa kanë shprej vullnet me në qua disa anima, me në qua pra disa koha, dolar, për me punua një bazen këtu poshtë. Se në këtë i valë këtu poshtë, kemë plan kjofse në perrin disa koha, me punua një bazen vogël, sa me u lavijes. Ki me kanë mirë, por të ashti na pak kemë koha, pak kemë fuqi, që edhe më bo asfaltimi i rrugë, sprej të vilasi, edhe diri këtu, njën afra 300 metra, shkime kanë mirë me asfaltua këtë pjesë dhe me japrun një shqyqim kukur këti kronit. Kështu që pra shvizova rastin për mes jush, të jo falenderua juvet, shvizova rastin me i thangë të fjallë, me gjithse nuk janë farë, një farë nuk që përbise duha të e për shumë, por me kacë i përshëndes qifë bashkët dhe të karta, nëmen, jo të nëmen ten, por nëmen të njerë tri veç janë këtu, e pak këtëmi. Quhem Zor Grojqaj, banor i Trabojnit, i fshatit Hilmic, a ne ja sot të mnohë e rasti që t'jep një intervjist dhe shoku ton, për bashkëllëtarë ton të cilit jetoj në shtetet e bashkuame të Amerikës me punë të përkoshme. Si që shifni prap të gjindemi për anë kronit të Trabojnit, për të cilët e lu njëftot e lë më parë me qasë të foli Vasil Dushe. Por, masi gjindemi para këtile atëna, mund të shtojmë se këtë krua këtu, ashtë mjaftile ashtë, ka shua etjeni shumë banorve të këtushën, të ulltarve të ndryshëm, të cilët kanë ulltua prej viseve të ndryshme, jo vetëm këti vendit këtu për allë ma gjanë, përëndaj, edhe meriton që edhe në një të këti uj kësë të rilëshëm e kësë të pastër të sakrifikojnë disa fjallë të mira për të. Këkruo, para disa vite shpët shterrua, mirë po duke ju falenderua, vullnet të lirë të vendasve këtu, aksione vullnetare të rinis, bile edhe të brezëve të matë vjetra, punuan për t'ja qelur burimin i cili ishte në zanë nga beturinat e ndryshme të rajve të këtyre drujve, shelzjeve për shamu këtu e tjere. Prandaj, tash, si që përshifni këtu, rrjel uj me sasi mjaftë të malë, pra kapaciteti kronit ashtë mjaftë i malë, ashtu që shpresoj se kishtë me cenë nxendje për me sigurua nevojët e 300 familjeve në këtu.
Ne, bashkim në kalet e votit janë ndërmarë aksionet të shumëta, punuese, vullnetare, e gjithashtu edhe mendim nga organet republikane, komunale, maqan, gjithashtu ndim të male kanë lanë edhe bashkëdhëtarët tonë të cilët punojnë në shtetet e bashkura të Amerikës. Pra, në këtë bashkësi balafëqohim me shumë probleme, me shumë shtirësina, të cilat shtrohen paranesh për të zgjellur. Pra, si problemet të cilat në dalin mas të i përmi përbal, janë problemet e rrugavet, problemet e ujnavet, problemet e shtëpive të rinis, e tjera, mos të nëmërojnë të gjitha. Duke e falenderuar punës së madhe vullnetare që treguan banorët e këtushëm, dhe duke falenderuar gjithashtu vullnetit të madh të bashkëdhëtarëve tonë, në bashkinë tonë lokale janë arritur suksese shumë të mëdha, të cilat jetën këtu e bajnë më të dashtëm, më të gjallë, më dinamike, sigurisht edhe më të tërheqëse për të jetuar këta. Pas punoj mjaft në rrugën e cila lidh këto fshatra me Tuzin si kryeqendër të malësisë, të thonë, ashtu që nuk janë përfunduar të gjitha, por shpresojmë se me fuqit tona, me kontributet tona, jo vetëm tonet, por edhe të organevit të Republikës, edhe të bashkëdhëtarëve tonë, me siguri do t'ja dalin në krye që ato t'i përfundojnë. Problem po ashtu që ashtë lështrohet para neve, ashtë edhe shtëpia rinis, e cilë kishte me sigurua një lokal në të cilën do të bëhëshin tri ton, do të merëshin me aktivitetet ndryshme, do të bëhëshin në te për të vlerësuar ekzistimin e tyne në këtë bashkësi, për të ruajtur traditat tona të cilat veçën e kalon të paret më shekuj, e në munges të saj aktivitetet tona të rinis e të bashkësis lokale zhvillohen në kushte mjaft të vështira, në shkollë, në lokale të ndryshme, në natyrë e tjera. Pra këto e vështirësojnë jetën dhe e bajnë diçma të vështirë, por përsëri edhe këtu mbetemi me shpresë se edhe këtë aksion pra do ta përfundojmë. Gjithashtu në bashkinë lokale kemi plan që të punojmë edhe një shitore, cila do të furnizonte vendarësit këtu me artikuj të ndryshëm ushqimor, pra për t'ju lehtësuar shpenzimet dhe udhëtimet deri në Tuz, ashtu që artikujt e tyre do t'i bleshin më afër. E bashkua pak të pushojnë në njëhien e këti shelgut, por vjen në sënë se me të vërtet është një masë në vogën, qka dhe reflektohet mjatë fort, jo vetë në bashkësin lokalit të votit, por edhe në të cilë dhe bashkësit lokalit të malësis. Pra, fjalla është për problemin i cili në përcil që disa vjetë, më rallë, dhe problemi cili shtirë mund të ndalohet. Ashtë problemi i shkomjes së të rivet në shtetet e bashkuame të Amerikës kryesisht e më rallë në vendet tjera. Shkomje aty në sigurisht që e vërfnon vendin, e dopson atë nga fuqia e rinis, nga fuqia punëtore. Prandaj, shkomje aty në me të vërtet edhe ndihet munges në çdo vend, në çdo fshat, në çdo tubim, në çdo organizim të çfarë do manifestimit që bëhet në bashkinë lokale apo në krejt malësinë. Edhe pse shkuemi aty në adopson neve në pikpamje numerike neve malësorve këtu, prapë se prapë, ajo edhe në forcon, sepse se cili që shkon atje, me siguri nuk e harron vendin e vetë, por me mende me zemër gjinde tek malësia, tek vendlinja vetë, dhe në çdo ko, në çdo situatë,
ndihmon ata materialisht dhe me çdo pikpamje tjetër. Prandaj, na si banorët këtu, shumë të cilët veç jemi këtu, e jetojmë këtu, ne na duhet gjithsesi me ju falendëruar të gjithë bashkëbotarëve tonë të cilët jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë shfrëzuar të gjitha këto vështirësit tona për me na imbullua me mjetë materiale, për me na i lehtësua në problemet, për me na shëndrit ma tepër, pra për me na dhanë një jetë materiale. Neve atyre në duhet pra të falenderohemi dhe gjithashtu dhe të urojmë punë të mbarë në Shtetet e Bashkuara, e ku dhe janë, dhe të gjithë të jenë shnosh e mirë në familjet e veta e në vendet ku jetëm. Faleminderi gjithashtu edhe ekipës, të cilët nuk u kursyen për të përgatitur kështu një reportazh të shkurtër, të cilën do të emitoj në valët e emisionit në Gjuhën Shqipe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, vllazër e motra, me kaq që përshëndesim nga ky vend, nga kjo pikë ku gjendemi te Kroni i Trabrinit, ju uroj çdo të mirë në jetë.